Dhjetra qytetarë kanë rënë prej e mashtrimeve i cili ka kushtuar jo pak për të gjitha kursimet e jetës, por dyshe nga koha kur i fusnin kursimet në firmat piramidale. Këtë herë kanë tentuar të blenin një shtëpi. Janë të paktën 195 raste për të cilët prokuroria e kryeqytetit ka nisur procedimet për mashtrimet e kësaj natyre, nga të cilat ka dërguar për gjykim 98 pandehur. Por pak prej tyre janë dënuar nga gjykata, e cila shpeshherë shumë prej këtyre çështjeve nga procese penale i ka kaluar në konflikte civile. Ky shqetësim u ngrit pak ditë më parë dhe nga kryeprokuroria Drati Klalla, i cili kërkoi nga gjykata e lartë të nxjerrë vendime për unifikimin e praktikës. Ky është një problem vërtet shqetësues i kohëve të fundit, ku kallëzimet për urinë e Tiranës kanë vijuar të jenë në nivele të larta. Kallëzime pothuajse janë të një natyre. E njëjta shtëpi u shitur dy herë qytetarëve të ndryshëm, por ka dhe raste që u shitur tre personave. Qytetarët që kanë blerë këto apartamente janë përballur me njëri tjetrin në fazën përfundimtare të punimeve, kur janë gjendur përballë faktit se dikush tjetër pretendon pronësinë të njëjtës banesë, dhe për këtë gjë dispononte dokumente si një palë ashtu dhe tjetra. Pasi kanë kërkuar shpjegime të ndërtuesit, ata nuk kanë marrë përgjigje apo zgjidhje, dhe rruga e vetme ka qenë denoncimi në prokurori.